Pengesat kundër tankeve, të ashtu quajtur dhëmbët e dragojt dhe telat me gjemba mbulojnë fushat në verilindje të Kupianskut. Kur ka mjegull dhe gjatorve të NATO-s, ushtarët Ukrainës punojnë për të hapur llogoret, ku edhe banojnë vetë. Gjatë gjithë kohës në sfond dëgjohet artilleria. Për arsye sigurie, vendodhjet e sakta të llogoreve nuk bëhen publike. За моєю спиною ми бачимо фортифікації з тетрайдерів, які сполучають... Këtu pas meje mund të shikoni fortifikimet me dhëmb dragoj dhe me tela me gjëmba. E gjitha kjo alternohet me fushat minuara. Është një strukturë shumë e thjeshtë, por efikase për të ndalur këmbësorin dhe mjetet e rëndat armikut, thot oficeri Maksim. Особового складу противника і бронетехніки. Ai thot se fortifikime ndihmojnë edhe artilerinë ukrainase që të godas forcat ruse me saktësi. Efektivna, duzhe efektivna i duzhe... Është sistem shumë efikas dhe shumë i kuptueshëm. Njësit tona të artilerisë dinë saktësisht se ku gjenden fortifikimet. Sa po të afrohen personeli dhe mjetet e armikut, ata do të jenë në gjendje të reagojnë me shumë shpejtësi dhe efektshmëri, thot Maksimi. To vna bude duzhe shvitko i vlujshno rozbaratis. Ushtarët Ukrainas thonë se furnizohen rregullisht me lëndën e drurit dhe trarët që ju nevojiten për llogoret. Та складності у нас немає, зараз хватає у нас всього доску підвозять. Vazhdojmë të hapim llogoret sa më shumë të mundemi, gërmojmë sa kemi ende kohë. Nëse jo, armiku do të vijë dhe do ta ketë kollaj. Siç është shpreha, sa më thellë të kesh gërmuar, aq më shumë mund të qëndrosh gjallë, thot ushtari me pseudonimin Kandahar. Чим, как говорит, у нас говорят, чим глубже вкопайся, чим живіть оста. Дерса біседоїн ме ньори тєтрін бренда логореве, уштарет Украинас фласин пер мунгесат не преда артилерія дэ рекрут të ринь. Ата й бэйн сирје перендимит пер мушум фурнизиме дэ të ринь га Украинас че të vazhdojn t'i bashkojn ushtris, пер të ndихмуар në këto përpjegje kundër forcave ruse, дерса зотоен се до të ambajn qytetin e tyre deri në fund. Ну, Купянск стоял и стоит и будет, я думаю, стоять. Купянску помбахет дhe do të mbahet. I kemi gjërat nën kontroll. Jemi këtu dhe asnjëri nuk do të largohet, thot ushtari Andri. Мы его держим, никто никуда не собирается. Ndërsa ushtarët e batalionit 123 vazhdojnë punimet për të fortifikuar qytetin e tyre, pjesë të pashpërthyera të raketave ruse dallohen në shumë rrugë përreth Kupjanskut.